Mirë, Ilir Meta, ai vetë që mund të japim shumë shqiptarve, se sa një dorheqet me një heshme për këtë penalizim të jashtëzakonshëm që po i bën të ardhmes europiane të vendit, për këtë dëm dhe defaktorizim të madh që i ka bërë çështjes Kosovës dhe çështjes shqiptare në përgjithësi, dhe njëkohësisht për këtë shkretim që po i bën vendit tonë, që gjëja më e qartë dhe më evidente është tek shpopullimi, jo tek largimi, në mënyrë të veçantë i të rinjve dhe tani edhe i të mirë arsimuarve apo i njerëzve me të ardhura të larta. Tani, tjetër çfarë ka me Ilir Metën? Këto ishin për Edi Ramë. Po, çka ishin për Edi Ramë? Pyetja e Zotit të Ramë është për... Nuk keni pyetje për mua. Zoti Ramë po të ketë pyetje të vikë tu kur doj. Pyetje për publike nuk bën për balë. Ose të vitë tek një studio, të lutem. Tjetër pyetje çfarë kishit ju? Ju keni ju pyetje për mua apo do bëni pyetje te Zoti Rama? Atë po e bëjun pyetje Zoti Rama. Zoti President. Orë kam pyetje un. Çfarë ka ai me marrveshjen e 5 qershorit? Çfarë ka ai? Çfarë ka ai me zgjedhjet e lira të ndeshme? Çfarë frikë ka ai? Ai do populli shumë më. Ai dalin ato sondazhe të shumë mirë. Çfarë problemi ka ai? Pse shkatron ai zgjedhjet në Shqipëri? Kush është arsyeja? A dini ju pse kam dhënë un dorëheqje nga kryeministri mas zgjedhjeve të vitit të 2001, për një rezolut që s'kishtë të bënde me mua, si person. Po, një rezolut, e ja ku e ke zotri, e Parlamentit Europian, 16 maj 2002,